Një soj si judje, ne jemi sot Armëri e dridu plot Kemi ëndra shumë, sfidat vinë si lumë Por në jetën e duam shumë Jemi ne ata dhe ti je si na Duam që ndryshimi të ketë vullën tonë Dëgjohet zëri jonë, asnjë herë s'është vonë Jemi vetë, ne mbritur armëria jonë Dëgjohet zëri jonë, asnjë herë s'është vonë Jemi vetë, ne mbritur armëria jonë Hajë sa Mos gërbo të nëjë sanë që më kanë thirë? Jo, sanë s'këm bo. Shumë mirë që e këtë në shkollë. Falënderë. Mos t'ka kontaktuaj di lere. Dje kanë liru pe i burgut. Lire me kusht, avokatën e fort. Si ka dalë e ka sulmun janin? Po, po, këm një, ka sulmun këtë visaren që ka punu këtu. Na jemi në kërkim ti. Mos din nëjë strofët ku ka mujtë më shef. Nuk e di, nuk kam ide ku ka mujtë me shku. Në regull. Bërë në gjallë i mira. Që të fustanin e kajtët e konkludja. Në shumë i mire në që këtë. Hej njerës, u këthy profesoresha historisë. Ka është këthy majtë asa djaftas. Asë rëzështë e kja? Po da. Në s'ka artë për na i punë këtë, me administratë. Garantë. Nëjse, hajtë e këshënë këtë tira që i këmë bërë. Ej, qëllu hajtë në klasën historisë, është këthy profesoresha. O, po mirë, të kamu se historike. Po që farë mirë, një prove ma shumë. Ma të duni me durfot e kësha ditë që po vjen një lirika. Kure kuptova që bëhet fjallë për këtë shkollë, erdha vetë, se kam vajzën këtë shkollë dhe bëna shumë arak. Drejtar ju, mundi me vazhdu me autoritetin tuaj, bëni pytje që këni me bo. Djemë. Na jo kemi pranu në këtë shkollë, për mos më jullon në rrugve. Nuk arri me kuptu këtë mos më njohjen e juj. Nuk arri me kuptu mos dëshiren e juj për ndryshim. Po njeri ju mund të vishët edhe mund të kreja qëshaj vetë dënë. E se bo mirë po do këtë shtoj, që? Që të cimore? Doni, pse po mendon që të kanë sulmu? Spari mi kanë vjetë qelësat e banesës. Kanë hinë banesë, kanë marë sene, edhe kur i kom kapë drejtar nuk a dashtë me më këthy. Pësë përkallëzën që s'të kom bo sene. Hej! Kjo nuk qenë ka qështje për drejtarinë. Doni, je i lirë me shku. Zotri, meri këta dy kapuk edhe ljargon me prej këtu ujtë. Nuk janë zanë saj shkolle ma. Më përështë të njëre për më një qefje, hajtë që tri avrë jakon kurse... Shëllë, më falem. Akshë, duhet vëzëson të më në alon të lirë. Jëmë pjesën e shfaqës e së putu me lonë shok të kasë. Ju shfaqën veqë e paski e pronë. Nuk keni të e kuptu, ju jeni të arrestumë. Edhe duhet me ardhë me mund në para burgim. A u kuptani? Ma mirë ju më burgë e unë e krytë rahatë. Hajde. Vitë në mirë. Vitë në mirë. Më falët. Në shta pak me vënesë, po... Kjo nuk është vajtorë. Ka provu me ndimu 2-3 herë. A je i sigur që i pa fajshën? Po. Ti ke buë përpjekje me parandalu incidentin, a? Po. Në regull, drejtor pela këto njerë, miru ti me ta, që jetën diska 200 vjemar. Dëkërt?
Ditën e mirë. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Hajde. Kërko falje, bre. O, besonve nuk është dvonë. Vispra në e se u bo balë, ma. Krejt falem, krejt. Dëqysh, hajt, as mos këqyr me ardhëm vizituha na i sen, hajt. Hajt, shka meru me të pana, me sen e palidhi. Hajt e tash, hajt joj! Shime. Falenderit. Njerëz, së të kemi shfaqen edhe është me ftesa, kush do në marrë qëve një dorën? Nëse nuk vini sigurt mos i merë një ftesa, se nuk ka shumë venë. Edhe tjetra, vish premira është, edhe së dija ta kanë me nalo me bona i reprizë. Që që hajde mos u ofni mundësinë. O, s'ka sen këtë farë shfaqe, po do të me shku se tani me një herë thojnë, jo po gjelozan, jo anej, jo knej. U beden të ako ajo. Qëre, kush lumën mas fare? Eja, dhe në ime o gjiru, me pasi material nëse nuk mune me bua peta najsan. Të shumë mirë i shkon, faleminderit. Po, kështu, i shkon mirë që të punën në shfaqes, mos me përmen para profesorit. Mos në nëzirë bile najtë problem bile sot. Se po kemi na pun tjetër, vështë me shku me spionu të profesorit. Se po kompleksohë taj, kur pe pëdinë që kina me bua shfaqe për një me. Mos e aj për veti nuk mujti me shu dhe informë. Nashta si në kanë gjendjet mirë aktor. Ej, mos se te prane. Po nëjse blerin të nuk e kanë pjesë shfaqës kur është ndërprej. Ej, runës e blinera për vjenë. Oho, ej, runës e blinera të orë, mërët një grabitë dhe më lomë pa shfaqë. Jo, kjo veç fëmi grabitë. Që që përdo këtë vetja ty, po bashkëti e i rëzikum. Mshele, bre të. Jo, jo, heqë mos të mshele, te a je normal me traumatizu fëmin. Kur nuk mundet me edit njeri kone ka ofër, lëj kriminili. Ana shta mundet mu duk krejt njeri normal. Qire, kush po full, qire t'i vetën? Shumë gjest pa lidhje, Blinir. Ani, qka tash? Haj, qka? Jo, kur zhja vishmu pëm vjen marrë për ty. Ej, Runo, Blinir anë rrugë, ka gjosa që mundet mjë ushtin thesët, mjë grabit, mjë që dhëm vete. Dhëm vet, Blinir mu mund është mjë grabit, e ki në zetat e dhëm. Muj, ki qef, ti me të grabit, pa. Po mundet me mgrabit ke mu, mësu me asë i fmi të vogël, se unë. Hej, qa ka? Kur gjë probleme me të klasës? Nuk është doshtë me bëha gjestë. Si e të jaseve? E di që së është doshtë, po era e ka meritu një qasi loj shqecime. Për të në ati njerim që ma ka bu. Plus më ka qitë shumë pozit pa përshtatëshme para tjerve. Po te ma shumë i ke bu e dëmë vetës. Ketë për të këshyrin me para gjykem tash. E di. Nëjse, jo krejt, po... Nuk mëj me shli ma atë gabim që e kom bu. Na është ta me kërku falje e erës? Jo. U kry me ta. Asë nuk du mja po amos sytë asaj. Kërkush mas për më rrën afer. Për vesteja. Jo, qka do që ki këtu e mënës? Ej, këtë një artista. Nëjë se kësia dhe basket vëlezdrës, jo sa që mirë. Ma i mirë se te po. Jo, këtë është mu. Edhe nështë asë jedhe në muzikë, shka që pa talentumë. E shkulltoni, a së përrin kërkush me ty që vëvjen këto, a? A tja ku mbojt që aftë ashtu edhe për mblusin më ardhë. A, okej, më falni që kjo këngëj, po. Kush bre për t'lut? Ty edhe të tjera. Vene sprit, nuk është të vërtejnë. A një desë për dhëtë me abo baja ty në balave dhe me ty kërkush të rënë, se së më shetë thirë mu. E, të zbre shdu ku se për ta thiri kujdesarin, e, të. Venes, më falj. Jo, nuk ka lidhje si pëngëj mu, sani. Jo, nuk je të na pëngu, ajo është të na pëngu. Nuk na pëngën mu. Unë veç kalova kënej edhe veç të ashtë vitë, ju shua që shjene.
Prejteja? Faleminderit, s'ka pas nevoj mu argju, po... Asim pas këtë pru lule, hajtë se po rri. Do gjoni. Vjen keq që... Ka një herë njëtë detyroheni me ndëgju, me pa, me mësu gjana pa këndshme prej njerëzve që ndështë i dëni, qoftë prej prindve, qoftë prej profesorve, familjarve, apo thjeshtëve veç njerëzve që i njehni. Traumatizoheni ndështë prej këtune informatave që i mërën këtë moshë, mirë po, kjo është jeta. Mu po ashtu më janë shumë keqë që ju dini ma shumë se që duhet me ditë për të kalumën tamë. E kalumëja është e kalumë, profesoresh. E vërtit. Në fakt e kalumëja është gjithë dhe sekund që lojmë prapa. Po e kalumëja duhet me pas një qëllim. Duhet me na ndihmu, me na shërby, sim-sim, për të ardhmen. Shpresoj që edhe kjo juve kom ju mësu. Po, ajo që përdu mi o thonë është manën men gjithmonë që se cili individ e ka të drejtën e plot për me qenë vetja. Edhe nuk duhet kur mi atë se nuk kërkujt këtë drejtë. Në fakt nuk duhet një me leju atë juve kur kërkush mi atë se nuk drejtën për me qenë vetja. Du në jetën, du jeni njerë që i keni për rreth. Mos i lëndoni. Kjo ka shumë rëndësi. Po kam nevoj me ju thonë këto sene, sepse njeri njëhet shumë ma i lirë me vetën, kur e thët ata që e ndinë dhe që e menën për balë personin që e ka. A ka njëherë mendojmë që kemi kohën e botës për me ju thonë tjerve ata që e ndima, po ata që e mendojmë, po e vërteta është që ka njëherë mundemi edhe mos me pas ku. Edhe kjo na brenë për mrena dhe nuk në lejon me qenë vetja jo në pjotë. Pra ndaj gjithmonë thujeni ato që e ndini dhe ato që e mendoni, sepse kështu keni mundi shumë matë lirë dhe shumë njerëz matë mirë keni me qenë. Më falni, nuk përdu mu bo shumë emocionale, veç thjesht e ndjevat në vojshme, me jam thonë këto gjana dhe pojlojmë prapa krejt që ka ka ndodhë dhe prej tash. Këmë vazhdu me mësime aty ku e kemi lone, që nuk kam ide ku e kemi lone, a e dhe ndikush ku kemi me të me mësime. Oooo! Mirë më gjës, profesoresh. Mirë më gjës. Pak të këndru stel? Pak. Bukur. Urdhëna ollo. Qo bo me këtë frizur? A jenë të lashe me frizurin a i sana? Shuj, leje mos të ngutës. Qa ki mojte, unë kom drejt me ngutës këta. Me zërja kanë pre. A i trente, i aktrimit. Qysh mu i me zërë? Qka është të ndodhë? Jo, kur gjëm fajnë. Për flok të donit është fjalla, profesoresh. Nuk ona e sekret, profesoresh. Mi kam prej me zërë. Më kanë lidhë në karike në një parkë qytetit, edhe mi kam prej me zërë. Qysh, kështë, që ka pëso? Që ka ndodhë? Disa rrugaqë. Edhe a e ke lajmëru rastin policia që... Ka përfundu gjithë shka. Okej. Në i vëllë. Hajtë se të rritë. Edhe kështë të pëtërinë shumë mirë për ndryshe. Mirë, vazhdojmë për ndryshe dojnë të akom kry për rësim. E di, falim ndërë. Letë me të të mesnesh. Donë, hej, nëse donë ju dollëm një u këthejmë. Serizisht e kam donë. Sko në pojë, falim ndërë. Vjenë shumë mirë, vjenë shumë mirë që u këthyët në shkollë. Edhe që e kaluat problemin. Problemin. Nuk e di nëse e kom kalu krejt, po si do qoftë u bo, u bo shumë kohë e gjatë këtu e vitu të njëjtin problem, me të njëjtin person. E po ti duhet përballesh me të. Qysh ashtu? Mos je shok i ti? Jo, shok nuk jam, po jam taku me të. Okej. Njëriu duhet përballet me problemet, edhe nuk duhet t'i shmangë.
Edi, ne gjatë jetës takojmë persona, ndjejmë momente terrori, fenomene të ndryshme. Edhe në qoftë se nuk përballemi dhe I ikim problemit, atëherë do të kemi frikë edhe më gjatë gjithë jetës. Njeriu sa më shumë përballet me problemin, aq më I fortë bëhet. Mas e ki drejt, po unë nuk jam gati, jo veç nuk jam gati, po thjesht nuk du mu përball me atë person. Ti duhet përballesh me ta. To problemet e nxënësave të shkollës I ke rregullu krejt, apo tash ka me të veç edhe profesoresha? Them drejtën, them që unë kam dështu me gjithë se cilin këtu. Mm-hmm. Edhe kjo është dështimi im më I madh nga ana personale. Ashtë kjo arsyeja që nuk më ftove në zyre? Ajo, nxënësit nuk më dëgjojnë më. Edhe dashura ime është xheloze dhe më krijon skandale këtu në shkollë. Edhe unë nuk ndihem fort serioz. Pse është xheloze e dashura? Ajo mendon që unë I kam fiksim profesoreshat, edhe nuk më beson. Interesant. Amos, ndoshta ka mundësi që ti e ai që I ke inicu këtë xhelozitë saj në ai formë? E po, duhet të përballesh me te. Edhe kush është psikologu këtu tani? E po, tash ti je psikologu, po unë jam femër. Dhembjen e femrës e një më mirë se kushdo më beso. Bukur, atëherë unë kam profesionin, kurse ju keni eksperiencen edhe përvojën. Përvojë shumë të hidhur, kisha me thonë. Po... Kështu pra, I bie që ne dy të këshillojmë njëri tjetrin. Pse jo? Po bre, I shprish edhe me donin. Për shkak se të ka po ty të vola ditë me të va? Jo. A për shë, gjithë strategjit e mija funksionojnë. Po bre, gjithë. A mo harroja, së shte interesu më për ty. A mo heqë. Po asune si jam përtoj, heq a mua, asune. Një me. Për ka një interesum ti? Qa e ke vnu qatë nozve? O, dhurat e kam. Veron. E dhe shta me të pytë, a ke me arda dhe të sonte në shfaqen që pepojnë katë klasës? Po, normal, dohet me shku se shok e kem. Leona, po shkon tash se herë Blerinës? Jo, nuk po më pëngon sen. Blerinë që ka bërë, e mi? Sen, sen, asone, jëmë të umorë qëtash me dhe piktura, me dhe vizatime, qëtu me detyra, ma shumë. Jëmë të punu edhe me një cikël të rishë, tash nështë e qeli një ekspozit personalë. Si të buna gotë me njerë, kam e qeli, a kështu së pëdaj, kërkat. Ka dalë, a krejt për me njerë, du me ja kalzua. Leon! Jena të punu edhe, po këshyrum nështë Muj shumë I pru që ata të asoj shkollë, si na mëjtë në basket, se na kanë lodhë. Jo, jo ke mujtë, jo, jo ke mujtë. Po, ata jo mujnë prapë, s'kene nevoj me organizu heqë. O, ba, në ashtë, mire ki heqë, s'kena nevoj, heqë, ma mire, heqë. I ka unë. Okej. Tëngë, ka lërë shmitë, dhe. Tëngë. O, Andes, a pe? Hej! Me mu e ki janë? Vësë me ti. Ku e ki vlonë, mu s'pë dani me I prej edhe mu flok. S'pë më besohet që farë gjesti të rërë. Ju nuk e keni venin asë në rrugë e lemë në shkollë. Njeri pa të bo kur gjo. Onë nuk I kom bo kur gjo. Bërë mundu minimu. Pëtë vetë. A vla jam.
s'është asë në shkollë, asë rrugë dhe ma. Momentalisht në para burgen. E, po t'i e s'ka e pratë. Edhe ti ishtë do ashtë me konu i ta. Largohu bre. E ku më shfaqen së tante. Tu kësha lutë marrë në pa. Te shfaqen? Me artin. Pina t'ja bu muzikën. Më së bët ashtë kështë e këmë ndryshu, jëmë bu artist, krejt njojnë që pari. Kja, jo mundu me zgjet njerës, që kanë me mështi në rrugë drejt. O, po mdo këtë i këmë zgjet. Po, përshë që ti nuk e një prej të në. Me zgjet atë, shumë kësha pasjef se ti marë sonte. Nuk përdu me të pas ty, as me tangu muzikën të ndër. A është e vërtet që ka njëve ajo? Qka dhe që ke një e pa vërtet është? Të visë të pa vërtet anin. E se vesi erdha me të thonë që... Po janë shumë keqë. Po t'vjen keq? Për çka? Që m'ki akuzu për hajni? A që kjo ardhë m'sheft asë m'banes? A nështë ta që e s'jel keq me mu në shkollë? Cëllën? O, erdha me të thonë që po m'vjen keq. Edhe jemi i gatë shumë të ndimur. Qoftë në aspektin ligjor që se tonë ose... Dalim ja uzojmë pritën t'i ka kërshi bojmë. A e din që nëzënë sa të kësoj shkollë e në edhe ata. Ty nuk t'a dënë, por t'me nëzënë, shto. Jo, ty t'a dënë shumë, po të shokë, të pas kanë qërë si dele. Valë, valë. Edhe bodh me këtë armitësima. Kjo nuk t'a qënë kërku nasë mua s'ty. Une nuk kam nevoj për ndimën tonë. Ta shpo të thëmë kështu drejtë, nuk e kam me të... Shpërni me po të thëmë që mirë. Shumë mirë për të rrinë flokët. Nuk për të bëjë qefin. Për dukësh ma i lanë, për dukësh ma i shpërlanë, për dukësh ma njeri, për dukësh. Edhe më ngu mu nuk i rritë më flokët. Më ngu ti mu nuk më shefësh mu në për dolapa. Qartë më shefëne? Aden, nuk për kape kuptim mu e një bosja dhe leshejnë talë. Si keni vjetë mu? Shhh, ki nevoj me si mos i ebzar. Edhe ti nuk ki nevoj me marrë punë, me propagandë. Kap merë me mësimet e tua, kryjë detyrat e tua që i ki mos o merë me... Edhe një me, a më zdim ti që ka përshat unaz? Unaza, vetë me unaza, po? Po, e kam të rëndë si shë përshat unaz. Më falj, profesor, për pëngjesën. Gjerisht, urna. Po, vetëm desha kështu shkurt. Dikush i kësaj shkolle, më thanë që e ka pikturu këtë vajzë. A më zdini kush e ka pikturu? Dikush për jush. Unë e këmë bo. E po bërë e gare, po bërë. Jo, nëse ke bo të lumë shimë durët, po a mos e din kusha kje vajza, po veç imaginat. Ashtë. Zamra jam është, ajo. Shpirti. Gjerushe. O, është blerina e klasës e aktrimit. Blerina e klasës e aktrimit? Uuu, po qësh nuk e njofë, thonë e blerina. Shumë mirë, faleminderit shumë, ka që po ata, më falë, profesor. Shifemi. Tum. Profesor! A bëjmë? Ku? A mu i me dojnë? Dyl. Jo... Kogja. Vazhdoni. Që do ullë mërë t'i për urës? Që e bu mërë është to? Me shnet dush me më thonë. Po që fa shneti? Nese, di që ka ndohë, po më vjen keq. Kejt dhe për vjen keq? Me sa e di unë edhe t'i s'folim. Kështë t'i folim? Ujqik, e se vish të lashit të mësil, hajde mo. Po që ku më faqë në ka vizatu kë mu? Nëse ku më dit? Në për audicione, mos me më ngu mu.
Se erdhen veç për ty e përdojnë më taku, hajde. Ata të filmit, a? Po, ata të filmit nuk e kam përzgjer rolin kërësorë dhe përdojnë më taku me ty, hajde. O, vishpak, vishpak, vish... Me... Stres, vishpak, vish... Do më thonë së përdojnë më taku me ta, përdojnë që jo. Po, okej. Qka o kjo stres, ka dole, që të sao, relaxo. Së është vish takimi thjesht, vish mu habet. A kumë tu? Ka dole. Hajde. Kuj, hajde me mu nësëm lehet, kuj të shku. Okej. Okay. A dhe t'jo, shumë bukur e kishe pikturua. Ku po shkon? Jo, së mund është i byllën, mund është me kryo hoti ima jam. Rri ashtë, t'ashtë dojnë. Okej. Ha, mërë e fojnë. E mërë rolin! Mërë e rolin! O, së më mëj me pësu! Fojnë, hajde. A din qatë audicionin që e pata hup? O, rol kryesor! O, zët! Te pjatë e kush festivalit e obu me dorë media! Pa më deret shumë, se mësë më kështë pikturu të nësë kështë ujtë me mërë e jesë! E kje meritu. Silen me bosh faqen. Bol keq. Kush i tregoj se? Ska pas nevoj me i tregu kërkosh e ka marrë vesh vet. Ka është kjo cirkë kështu? Shfaqe, profesor. Jeni pa marsu, ha? Pa bani shfaqe vetë. Qysh për jo teket, e ku për jo teket? A jeni ju në zonë qatë saj shkolle? A keni nëjë përgjësia? Po, profesor, shfaqe jemi të bo. Si jena të bo nëjë krenë? Shfaqe bëhet tu kur thonë unë, edhe si të thamë unë, jo kujti teket këto me e prezentu shkollën të format qëroditura. O thë prof, kem drejt me japa. Hajde, Veron. Mirë me amë, prof. Hajde, edhe ti pjesë e shfaqisa. Hajde, përgatitua. Jo, profesor, unë veç jam ardhë me ju japë kuraju edhe mi uru suksese. Dhe gjëmë një mirë që për e thëmë. Kam një këtu sene e tel një... Tel një... Dini e luni mirë. E mos ma merë një ftyrën. Se botë e lujtë keqë. Njëshë. Edhe nesër ju ngjeli, edhe haron e mu, haron e skenin, nuk ka. A u kuptum? Po, profesor, shumë falim derit. Falim derit, profesor. Suksese. A ti ke kalzua? Jo, ma jom, pse, që? Mami e shërdë, ta shte bojmë dhe mami për i natit ti. E të shveron se kena nevoj për koncentrim. Suksese.
diçka. Faleminderit shumë. Mirë. Për pare e kena pas partizionat më të mëdha. A dim se harizim. Shpa që duni me shku në teatrin, në rogë be voli. Rime, sukcese. Hajde shkë, festan. Rime. Falenderit. A pëlqej? Po. A së pëdhen medalja? A po, po vëtëse. Nështë të si prilë dikosh dhere nësra? Së vësë ajit. Hej, Gjam! Ka dole, më sotot. Qka vëdon? A je mirë? Mirë. Njëve që të kanë thynë shkollë. Po, edhe ty të pas kanë qupi burgët. Po më kanë liru, po jënë të mjekë prapë. Kam nevoj për ndimë, s'kam kërkan me mjënë. As mu nuk unë ki, me pas mu i stash të kësharës tu. Ngam, unë nuk kam faj. Nështë ta kini që e kena rrë, vezë bregën. Po? Edhe nuk o konë ideja e ma jo. Ideja o konë me tut pak, mja i një 2-3 bokë, sa mja këthy që ato që nga ka bo, po a i bali i ka ra dhe tash jënë të nga nikë policia dëve. E që ka po pret prej meje, mas krej që ato senave që mi ke bo. Dishta me të kërku falje. Kështë mësoj me kërku falje. Ata është nështë atë që s'ki shokë, s'ki pare mu. Shumë mirë që t'kanë këthy në shkollë. Ti i ki venë në ty. E di. Më s'ki një 20 € me gjithë. Ti këthej 2 fish. S'kom. A me 10 bile. O edhe mi pas nuk t'i epi edhe largo piktuit. Ti i konë t'jallu e mirë, ko ke bo një farë. Jo mbo që ka duna më konë. Edhe largo. A një mirë e ki. Nëse shatë shokun tem, mësi kalëzë që e fulli me mu. Edhe me pa nuk e shë. Edhe t'lut na, mësë në lejmërën polici. Së përdu me shku në burg për diçka që se këmbu. Shihem, artë! Këm le me thonë kur gjo. Ska nevoj, krejti ke thonë. Ske lonë, bash kur gjo pa thonë. Qka do të thotë kjo? Kjo do të thotë që... Unë nuk tutë nga më priti e. Kjo do me thonë që unë... Nuk kam më trauma për i tije. Kjo të me thonë që... Unë...
Ti kom falë krejt. Kjo do me thonë që unë edhe ti nuk mujë më kom bashkë. Tash po pres piti e që me më thonë që je të e kuptu këta që i pëtham edhe që ke me pranu. Nuk pëtham harëm, për kundra zi. Maj kujtimet, maj simsim. Po dush me kuptu që rrugë tona janë ndryshme. Asë shokë nuk menoj që mu i mukon. Shëqënia është e bazume në kalumen edhe në planet për të ardhmen. E honë në të kalumen nuk du më me jetu. Planet e mija janë ndryshe për i tuave. Hana. Po të lësë. Më më thonë që i ki kuptu. Edhe që jetu e pranu këta që për thonë. Pse këtë dalë? Me t'i thonë qëto fjallë. Me t'i thonë në njërë patësore. Gjithë qëka e ka një fonë. Kjo është fundi jo një ljumëtër. T'lutna, e kam shumë të nevojshme me më thonë që jetu e kuptu edhe që nuk kam e pasë mas një provokim për ideje. Lutna. Falem derit për darkën. Knoqa shumë. Atë në mirë.